Një dëgjues publike e kthyer në protest ka ndodhur në fshatin Gurës këtë të hënë. Banorët pas marrjes provozimit për një pikë të grumbullimit të inerteve në afërsi të fshatit të tyre, kanë protestuar përpara këshilltarëve duke i thënë këtyre të fundit që të votojnë kundër kësaj vendimarrje. Rreth 60 banorë të fshatit Guras në Buçimas të Pogradecit protestuan kundër projekt vendimit të bashkisë për vend grumbullimin e mbetjeve inerte. Ata ishin thirrur në dëgjes nga Këshilli Bashkiak i Pogradecit, por dëgjesa percipitohej në debate të ashpra mes banorëve dhe këshilltarëve të majt. Banorët kundërshtuan projekt vendimin me argumentin se në vendin ku parashikohet të ndërtohet vend depozitimi, kalojnë burime ujore që furnizojnë ujësjellsin. Banorët thanë se do të përshkallëzojnë protestën nëse Këshilli Bashkiak miraton këtë vendim. Është ndodhje mjedisit, ndodhje mjedisit, sepse është zonë mbrojtur. E para, e dyta, ndodhet ujë, dhe e treta, pse duhet të vinë këto mbeturina këtu? Pse në qofse vinë këto, e kupton, agroturizmi nuk do zhvillohet këtu. Jemi kundër sepse neve shqyrë që shpëtuam nga ato mbetje aty dhe nga gurëre se fëmijë tanë din çka ne që janë, sot e kësaj dhe mushkëriti kanë të sëmura dhe pandaj ne nuk pranojmë. Një, e dyta, për mbetjeve fillojnë edhe plirat idhen. Ne nuk pranojmë nasionin. Mbetjet bashkia leti marit i shpirën e guris kiles. Këshiltari Partisë Demokratike e Ngjull Shyti dhe ai i pavarur Arbër Male u bën thirrje kolegëve të tyre të votojnë kundër. Kjo tashmë është e qartë që të gjithë banorët të fshatit Guras janë kundër këtij projekti për depozitimin e mbetjeve në këtë fshat. Unë si antar i Këshillit Bashkiak sigurisht që i bashkohem zërave të këtyre banorëve, kështu që do jem gjithmonë kundër mbeturinave dhe inerteve për çdo fshat, jo vetëm për Gurasin dhe Gështenjasin, duke marrë parasysh edhe fshatin që është një ndër 100 fshatra turistike sipas projektit të qeverisë. Bashkia Pogradecit nuk ka aktualisht që vend për të depozituar mbetjet inerte, ndaj në projekt vendim thuhet se ngritja e vend depozitimit tek ish-gurorja e Gurasit është emergjente.